kanë vot. Si jeni? Këto janë tre vlezër dhe një ortak, kryeministër. Me agronomin e serës, Sajmirin, Xhulin, e kemi futur me të voglin kompaninë tonë dhe kemi administratorin e firmës. Së pari ju falenderojmë për vizitën. Është vizita e dytë që kryeni në kompaninë tonë, e para nga që në serat e tjera. Ky është projekti i fundit që ne sapo kemi realizuar. Jemi ende në fazë përfundimtare, pra akoma jo përfundimisht të mbyllur. Atëherë kjo është makineria e cila kryen mbjelljen e farnave. Kjo është automatizimi 100%, modernizimi është maksimal, projekti i makinerisë është projekti i fundit, nga ku na sjell një shërbim shumë të mirë. Mbas procesit të mbjelljes, më njëherë kalojmë në maternitetin e lindjes të farnave. Kjo është maternitetin e cili farat kryen mbjelljen në mënyrën më vetëdijshme, më të duhur. Janë kushtet 100% të kërkesës mbjelljes së farnës. Më njëherë sa mbaron procesi i mbjelljes, i kalojmë në serë me qëllim ta çojmë deri në finale fidanit, përgatitjen e fidanit. Është tjetër nivel. Modernizimi është rritur dhe jemi munduar të përshtasim dhe të kemi kushtet maksimale të një kërkese cilësore të prodhimit fidanit. Kemi qenë në 30 janar të vitit 2019. Edhe sot kërkesa dhe kemi rritur, kanë rritur. Kërkesa e tregut na bëri që të shtojmë kapacitetin dhe të përgjigjemi me një cilësi maksimale. Gjithmonë jemi munduar të shërbejmë cilësisë kompanisë tonë. Këto i kemi mbështetur me heqjen e TVSH-s makinerive dhe pajisjeve. Ndërkohë këto duan të shtojnë investimin dhe po bëhen gati për një investim shtes dhe këtu po bëjnë një aplikim. Në projektin të cilin kemi këtu, investimi është i joni, por nuk ka munduar edhe ndihma nga ana juaj. Ndihma jonë shumë e madhe, ka qenë përjashtimi i TVSH-s, materialit ndërtimit. Për ne është një lehtësim jashtëzakonisht i madh. Ju jemi shumë falendërues dhe mirënjohës njëkohësisht. Tani për tjetrën duhet të mbështesim edhe financiarisht për të mirënjohës si kanë thënë. Rrjedhim nga një familje që nga puna ka sjell vetëm eksperienca e punës. Është edhe zonja një nga djemve. Këto punojnë të gjithë bashkë dhe thonë faleminderit babait dhe faleminderit nënës që na mësuan dashurin për bimët, shumë kanë treguar. Po, edhe ti e krenar për këta djemës. Po, pa tjetër që jam krenar. Ne do të kishim dëshirë të juftonim rreth muajit, rreth përfundimit të muajit korrik, sepse jemi në prodhim, nga ku mund të shohim diçka ndryshe. Se këtu jemi thjesht. Çfarë do prodhoni këtu? Të gjithë fidanat perimor. Të gjithë fidanat perimor. Këtu kemi thjesht projektin e serës, por nuk kemi prodhim tonin, nga ku të prezantonin produktin, e cila do ishte pjesa më e bukur për ne. Korrik do ta keni, ha? Po, në 10 korrik, në 10 korrik ne jemi në prodhim. Prodhim tamam, kapacitet plot. Të gjithë fidanat i bën. Po. Të gjitha nevojat e kërkuara nga të gjithë fidanët perimor. Komplet. Është një nga ato kompanitë që planin e punës e kanë filluar me deadline-in dhe kanë shkuar kështu mbrapsht. E duan në 10 korrik dhe punojnë me afate. Po. Ne kanë përgjithuar këshillin ministra dhe keni bërë leksion ministrave. Ne këtu jemi e kemi bërë në një kohë rekorde, një lloj siç keni bërë spitalin e Fiorit, për 4 muaj është bërë gjithë investim. Kemi ecur me një hap. Duke qenë se kemi pas. Budem po dit, pa ka po bëj një spital në mos bëjmë një serë. Falenderojmë për vizitën. Falenderojmë. Respekt. Gjithashtu.